Njihet si bima e rinis dhe rigjeneron lëkurën. Njihuni me veti e shkëlqyera që ka hithra në trupin ton. Çaji i hithrës në mjekësinë popullore është i famshëm për aftësinë e tij për të trajtuar problemet e frymarrjes, si pneumonia, dhimbje në fyt, astma dhe alergjit. Çfarë bime është kjo? Po flasim për hithrin, një bimë pasuri të mëdha medicinale me duhet të dinë se hitra parandalon kancerin e organeve. Gjithashtu hitra është të shkërqyër për lokur kjo përshkak se ka veti antibakteriale, ushqyese, pastruese dhe stimuluese. Hitra gjithashtu ndihmon në prodhimin e kolagenit, i cili është i shkërqyëshëm për lukurën e shëndechme. Veshka, me qënë se hitra, është një diuretik i shkëllqyëshëm ndihmu në detoksifikimin e veshkave. Shumë njërës pin edhe qaj hithre për të shmangur gurët në veshka. Flokot Bima ndihmon në luftimin e humbje së flokve. Eliminon zbokthin dhe i bën flokot më të ndritshëm dhe më të fort. Në problemet me qarkullimin e gjakut, ndihmon për të kontroluar kolesterolin e keq, pasi është i pasur me klorofil, i cili është shumë i mirë për sistemin e qarkullimit të gjakut. Diabeti Hithra gjithashtu ullë nivelin e sheqerit në gjak, jo vetëm kach, a jo ka shumë përdorimet të tjera, për shumbull e viruset dhe infekcionet bakteriale. Ndihmon në sistemin imunitar dhe luftimin e anemis, lodhjes dhe efekteve të tjera të stresit. Egzistojnë disa loje të hitrave dhe të gjitha ato janë medicinale. Bima është e lehtë për të gjetur në oboret dhe vëndet e lira. Si do qoftë trajtimi i ti, kërkon kujdes, pasi kontakti me lëkurën, mund të shkaktoj një reakcion allergjik. Pra, është ideale të blini një paket me gjethet të thata të hitrës në dyshanin e qajt ose produkteve naturale, sepse në këtë gjëndje nuk ka rezik për acarimin e lëkurës.